është arrestuar nga policia pas dy vitesh në arretit Daniel Pepaj, a jakuzohë se otor i vrasë së dy kushërinve, Klement Pepaj dhe Vilson Qutaj, një një gjarje registruar me tret e torë të vit 2020 në fshatin vrith të malsisë e malë, shkak dy shote të kejë qenë konflikti për parcil dhe mbjela me kanabis, si pas borime një sështë vjeqarë ishtë arestuar në zonë e kastratit në kodet të operacionit policor të koduar vrith, falë bashkëpunimit të shërbinit të komisat të policisë malsia malë, në bashkëpunim me forcin operacionale Burg për vërë penale, vrasim e paramendim e kryur në bashkëpunim, mbajtje pale armeve, armeve shpërthyese dhe municion luftarak, si edhe kultivim i bimbe narkotike.